të tjerëve për të marrë vëmendjen tënde. Ajo që është e vërtetë, është e vërtetë. Nuk ma tregon argumentin. Ma tregon argumentin. Ti je tu ardhë, tu m'ndjek mua Stenaldi me këtë muhabet. Ti që nuk fal kur unë kam kërku publikisht në prime miliona shqiptarë. Jo, ti po po prap. Ti nuk mund ta vlerësosh një njeri Ti po e bën prap. Xhaxhiger. Xhaxhiger. Po e bën prap se po më shkatërron me familjen. Jo, jo, ja, po më shkatërron me familjen. Jo, kush ka thënë? Ku e di ti? Ti, Ku e di ti që kam gënjyer? Ti po më shkatërron. Ti po më familje, ty fëmijë. Po, ti po më shkatërron. Po më shkatërron ti me gjëra që thu. Ti si e zoti me ato? E, pse nuk ja thu live që dilte tamam prime, po shkon me kërku te dhoma rrëfimit e gjana. Jo, A kupton? Po pse s'e thu tamam? Pse s'e thu tamam? Nuk e shpreh dashurinë ashtu. Unë për shembull me pëlqy diken, a kupton e kam lujt. Kam lujt me për shembull se pëlqen Brikena, i them Brikena, di si ja puna? Mos ja afro shumë. Për zotin më pëlqen. Brikena po ja afro shumë ta fut. I marr përgjegjësi se kam gru jashtë. Po çfarë përgjegjësi e mban ti o i degjenerum, u degjenerove mbrapa marr përgjegjësi për fjalët e tua. O i degjenerum. Përgjegjësi do marrësh ti, nëse ke fëmijë. Çfarë përgjegjësi do marrësh? E gru, turp të vijë. Jo, jo, vi zor, vi zor ty sepse është një person që edhe një. Edhe një. Edhe një. Edhe një vetë vi Ti nuk e di çfarë do të thotë, ore. Ti do të shikosh të keqen çdo gjë, o Gerti. Ti je faqja e zezë e kësaj Big Brotheri, edhe ti rraf parë ke turpru familjen tënde, jo familjet e tona. Ti je faqja e talljes. Okej? Ty të kemi këtu vetëm për të tallur. Çfarë bën tjetër me ty? Ti burrat si puna jote dhe si puna Kejsit nuk ja kanë idenë fare as vlerësimit as thellësisë, as ndjenjave, se ti ta dishe nuk do folshe kështu, mund ta garantoj. Ke ardhur këtu mu bo palaço, kompromisi jot është mu bo palaço në Big Brother, ti ke ardhur mu bo palaço. Ky është kompromisi që ti ke bo, duke qenë burrë i martum me gru me fëmijë, ti ke ardhur mu bo palaço këtu. Okej? Faleminderit për ofendimet. I la Rogerti ofendimet dhe fillojnë gjithë kontra Rogertit me ofendime. Faleminderit. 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 Një burrë që para Faleminderit. Ofendon gjithë shtëpinë edhe kërkon falje 3-4 herë në ditë. Faleminderit.